Tu është manipulim, valla, nuk e di se si ka ardhur kjo. Për çfarë arsye se un në fillim duhet më përgjigje përfundimtare ka qenë të së dysh. Ku është ka ardhur ai inxhinieri, eksperti me fjalë që na nxorin e pallatit të së katërt. Unë kam mbledh ne, asnjë s'ka. Mas 4 vjet vjen grenk këto që thonë ka datë pallatit të së katërt. Ndërkohë që ne kemi 4 vjet kemi janë bërë gjitha verifikimet edhe pallati rezulton të së dysh të vinë ta verifikojnë me gjithë faktet, pallati nga jashtë nuk ka asnjë gërvishtje. Unë jam kati i parë, katet e para kanë pas dëmtime të lehta vetëm suvaje, për arsye se ka qenë me rër, jo, çfarë tubacionesh me ka qenë me rër me rër deti. Si dil ka pallati tani nga të së dysh thënë të së katërt këto. Dje ka nat, adresa pallatit është lagja re, shkolla, nuk e shkolla, Ajdar Dushi, lagja 10, lagja 10, rruga 17 janari. Shese e kemë letra aty. Numri pallatit është 8, 10, 1, 8, 3, 1, 10. Kemi gjime dokument.